ato janë pak. Nga ana e nënës, mund të përmendim sëmundje të rënda si septicemia, insuficienca renale, eklampsia, tuberkulozi aktiv, infeksionin nga HIV, hemoragji të rënda, kanceri i gjirit, lezioni herpetike të gjirit, malnutricioni apo uqeqëshqyerja e rënd, probleme mendore, psikoza të rënda, marrja e lëndëve narkotike, banave që kalojnë në gjij që janë të dëmshme për fëmijën e të tjera. Ka situata specifike në të cilat arritja në mbajtja pozicionit të duhur dhe vetëm ushqyerja me gji mund jetë e vështirë. Disa nga këto situata mund jenë epizotomia apo prirja në zonën gjenitale gjatë lindjes ose ruptura apo qarja spontane perinale që rezulton me qepje dhe vështirësi për të ullur. Lindja me operacion cezarian, një gjoks shumë i madh në krahasim me gojën e vogël të një fëmije, frenulumi apo peri i shkurtër i gjuhës, problemet shëndetësore të fëmijës, ushqyerja me gji e binjakëve, e të tjera. Nëse i gjeni vete në një nga këto situata, ose në çdo moment kur mendoni se nuk mund të kapërceni vetë problemin ose situatën, kërkoni ndihmën dhe mbështetjen e këshilluesve për ushqyerjen me gji. Vendosja e duhur e foshnjës në gji dhe në kushtet më ideale kërkon pak praktikë dhe durim. Mos u dërzoni, nëse nuk ja arrini me provën e parë.